Shitja ambulante është ndërruar në një duguri të zakonshme të rrugëve dhe sheshëve të qytetit të Durrësit. Sheshi Pranvera është një prej atyre zonave ku tregtia ambulante lulëzon në çdo ditë të vitit. Dhjetra të papunë, të cilët vite më parë kanë humbur vendin e tyre të punës në shtet, por edhe shumë adoleshentë apo të rinj të pashpresë për gjetje në një vendi pune, kanë mbushur Durrësin në kërkim të mbijetesës. Që prej të paktën 20 vjetësh, shumë prej këtyre ambulantëve nxjerrin bukën e gojës nga shitja e lloj-lloj artikujve, por kryesisht të duhanit, i cili prodhohet nga fermat tona nga jugu në veri. Prognoza e zymt ekonomike dhe pasiguria për të ardhmen i detyron këta shitësa të punojnë në shi apo në diell, në ngricë apo në mes të vapës me orare të tej zgjatura. Ai që mund të quhet fitimi ditor është aq i pamjaftueshëm saqë del vetëm për të mbajtur frymën gjallë. Nga shitja ambulante duhanit sa lek fiton ditë? Mund sa mohoni të buk gjagaj. Shfitoja si një tjetër. Atë pa që di. Më lera hapë dhe tjere pashat. Prej sa kohës merës me tregtinë e duhanit? 20 vjetë që merëm këto. Pa, sa më hërë bukë gjëgjaj, një tjetër e zdi që ta. A pinë shumë duhan shqiptarët? Vëdha e pinë që nëjtë paketas. E pinë që kajtë, e pinë. E pinë, s'kan ka shkojnë. Se veç helmi ka nilë to, se një tjetër s'ka nilë ma shokojnë. Dhe herri në ka nilë të shti. Atë kekin gjëgjaj. Te kësheshi Pranvera keni trektuar gjithë një, te kësheshi? Po, po mund ke kësheshi 20 vjetë. Kam trektuar gjëgaj, po me pëtëre të modë, modë se s'ke ka futë është ndarë këtë, se nuk dilë një gjonë. Afërsisht, nga kjo aktivitet, sa arini të qoni në darkë në shtëpi? Dhe i sa më horë bukë, e me la një dritë, e një ujë, e jo tjetër mo, s'nilë. Ambulantët thonë se kjo lloj tregtie është e mirë deri në fund të viteve 90. Sot, papunësia e theksuar që sundon në Shqipëri ka bërë që shumë prej të papunëve t'i kushtohen shitjes ambulante pasi gjetja e një vendi pune është një ëndër që bëhet gjithnjë e më e largët.